Pedagogët dhe drejtues të Fakultetit Ekonomik në Shkodër zhvilluan një protest ku akuzuan rektoren e Universitetit Suzana Golemi se po mbyll programin e doktoraturës për këtë fakultet. Sipas dekanes Blerta Dragusha, veprimet e rektores për të penguar programin e doktoraturës janë tentativa për të denigruar fakultetin. Ndërkohë që mram gjendemi para një fakti të ri të pa precedent, ku rektori Universitetit Shkodër i kërkon senatit të miratoj me vendim cirkular që gjithë pedagogët e miratum për qenë ullhejtës doktoraturë të eliminohen dhe të pranohen vetëm 3 pedagogë si ullhejtës doktoraturë. Ish dekanja e fakultetit Arjeta Troshani e sheh programin e doktoraturës në fushën e ekonomi turizmit si mundësi për të bashkëpunuar me universitetet të huaja. Na jena në këtë pikë që rrezikohen fondet europiane, rrezikohet një program doktoraturë me partner prëndimor, nuk ka hera parë, na punojmë me projekte prëndimore amerikane, europiano-prëndimore. Kreu i sindikatës o pedagogve në Shkodër, Peter Saraci, deklaroi se pengimi i programit të doktoraturës sjell kosto financiare për universitetin. Kjo është një situatë që shpresoj që të mbyllet mbrana këtyre 2-3 ditëve, se ndryshe pastaj do të jetë një kosto jo vetëm për ne, por do të jetë kosto edhe për universitet perëndimor, që duhet alla ato kthejnë fondet e Bashkimit Evropian. Unë nuk e kuptoj se çfarë fitimi ka nga përjashtimi i Universitetit të Shkodrës nga projektet evropiane. Dhe cili nga këto pedagog nesër mas nesër do të jetë në gjendje që ose do të marrin përsipër që të punojnë për projektet evropiane, kur në fund vitit pastaj do i kërkohet kthimi i fondeve mbrapsht për financimin që ka marrë. Në Universitetin e Shkodrës, Luigi Gurakuqi është bllokuar këtë vit programi i doktoraturës në kuadër të projektit Erasmus Plus Mars, ku këta të fundit kanë kërkuar që ky program të hapet sa më parë, pasi në të kundërt do të ketë penalitete.